S'më ka rraf në njoni deri më sot, mo të qifsha motrën pidh, më kanë rraf. Ora, dhe më kanë rraf, po s'më kanë rraf. Në një që më ka rraf, më ka rraf plot, se edhe jam rraf, se s'po të themi që s'jam rraf nëse edhe më kanë rraf, më kanë rraf. Se... Nënë motër. Më kanë rraf të paktën gangstera, jo bythqira. Ka varet kush të rraf. Del në një më i fort të rref, çka ka një më i bërë? Mirë, je më i fort, ik, që e ke marrë të kare se mu, je më i fort. Se dhe unë me pa më karë se vete, normal që jap rrugën. Po kush ka pas pjesë me mu marrë me mu para 5 vjetësh, më vdek Denaro, kush më njeh mu para 5 vjetësh, i thosha burgut, jo hapu, po shqyu. S'ma te kari fare kush ishe. Po qa të bëjmë që tani jam qështu i kam hallet e shtëpia, bishe, me rëpsh vjet kisha qenë edhe me rëpshit i kisha pas një ca gjëna që di unë. Në Terezi, nëse t'ju kisha qi motrën, do t'ju qia live, o pidha motrën, do t'ju merja dhe do t'ju qia me kar falso live. Kështu kam për t'ja bëj ju.